Stefanos Kaselakis, një ish tregtar 35 vjeçar, sot si përmarrës greko-amerikan, u zgjodhi dhëheqësi i Syrizas, duke shkaktuar tronditje në të gjithë të majtën greke me ngritjen e tij meteorike. Brenda një muaji, ai doli nga errësira politike për të kryesuar grupin kryesor opozitar të Greqisë. Kaselakis hoqi kapelen e tij në ring në fund të gushtit, duke postuar një video 4 minutësh në kanalet e mediave sociale, duke premtuar ndërtimin e ëndrrës greke. Ai shihet nga disa si një frymë e freskët për një parti që ka luftuar të sfidojë në mënyrë kuptim plot Kyriakos Mitsotakis dhe partinë e tij të krahut të djathtë në pushtet Demokracia e Re në zgjedhjet e fundit. Me përvojë të kufizuar politike, duke përfshirë një periudhë vullnetare për senatorin atëhershëm Joe Biden në zgjedhjet presidenciale demokrate të vitit 2008, Kaselakis përdori karrierën e tij të biznesit për të pozicionuar veten si kandidat për të mposhtur kryeministrin Mitsotakis. Ai zëvendëson ish kryeministrin Alexis Tsipras, i cili dha dorëheqjen si kreu i Syrizas në qershor pas performancës së dobët elektorale të partisë. Tsipras e udhëhoqi Syrizën drejt fitores në zgjedhjet e 2015-s dhe qeverisi përmes krizës së trazuar financiare, derisa u rrëzua nga Mitsotakis në zgjedhjet e përgjithshme të 2019-s, por mbeti lider i partisë deri këtë verë. Harku narrativi ngritjes rufe të Kaselakis po flitet si një natyrë kinematografike. As skenaristi më i çuditur nuk mund të vinte me një komedi kaq të zezë politike, shkruan në një artikull në Gazetën Kombëtare Kathimerini. Deri kohët e fundit, ai ishte një banor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe numëron anglisht, gjermanisht, frëngjisht dhe spanjisht ndër gjuhët që flet rrjedhshëm. Kundërshtarja Kaselakis ishte 38 vjeçarja, një avokate dhe ish ministre e punës, e cila ishte konsideruar si fituese për këtë rol. Kaselakis u tha mbështetësve të tij jashtë listës së Syrizas se drita fitoi. Unë nuk jam fenomen, unë jam zëri shoqërisë. Nuk do të të tradhtoj kurr, u zotua ai. Ndër prioritetet e politikave të propozuara nga biznesmeni janë lehtësimi drastik i taksave për punonjësit e sektorit privat dhe publik, ndarja e kishës nga shteti, reforma në drejtësi, shtetësia për fëmijët e emigrantëve të lindur dhe të rritur në Greqi dhe legalizimi i martesave të të njëjtit seks.